juftoj të nëndishtnin në lezim në librit Kisha të Shqipëris, Historia, Arkitektura, nga shekuit e 4 dheri të ki 15 mëdjeti, me autor Prof. Dr. Aleksandr Meksi. Sot, dhe gjusë në ruar, do të fillojmë kreun e tetë të këti libri probleme dhe aspekte të restaurimit të kishave mesjetare. Do të përqendrohemi te kishat rënoja dhe kishat që mund të restaurohen dhe konservohen. Në teritorin e vendit tonë, rruen si që pam një numër joj vogë li kishave gjëndja e tyre jo e mirë nga ana e qëndrushmërisë përgjithshme ose e elementve të veçant strukturor dhe transformimet e bëra gjatë shekujve e kanë bërë të domozdoshme ndërhyrjen konservuese dhe restauruese për të bërë ato të qëndrushme dhe për ndalimin e dëmtimit të më mëtejshëm, ashtu edhe për të nëzjerë në pa vlerat e fshehura ose të tjetërsuarat që mbartin në këto monumente dhe praktikisht le të qëndrimin ton për aspektet teorike të restaurimit arkitektonik, do të me thënë çfarë kuptojmë me konservim dhe restaurim të monumentit, me qëllim që të shmangim çdo keq kuptim. Me konservim ne kuptojmë të gjitha punimet për mirëmbajtjen që në mënyrë të vazhdueshme kryen në monumentet për të ruajtur gjendjen në të cilën janë, ndërsa restaurimi është të tërësia e punimeve që ka për qëllim jo vetëm të ruajë vlerat e monumentit, por edhe t'i vënë në dukje ato, duke respektuar dokumentin historik dhe atë artistik. Njëkosisht pranojmë se të dyja këto nocione ndodhen ndërmjet mirëmbajtjes së vazhdueshme dhe punimeve vlerësuese dhe se cili ka element të tjetrit. Kështu, studimi për restaurimin e këtyre monumenteve duhet të shihet në një plan më të gjerë sesa studimi në veçantij çdo rasti. Para shuajse mjaft prej tyre paraqesin të njëjtën specifik të restaurimit dhe mjaft aspektet veçanda zgjidhen në të njëjtën mënyrë. Ndërhyrjet e para në këto monumente, të filluara që me vënien e tyre në mbrojtjen shtetërore, kanë synuar në mirëmbajtjen e thjesht. Në disa kisha për shkak të gjendjes së tyre, punimet morën një karakter restorues, sepse prekja e pjesës do të sillte më pas riperrsëritje në punimeve. Kras studimi të arkitektonik, u fillua edhe studimi i lidhur me punimet që do të kryeshin në të, e duke pasur kështu si qëllim shpëtimin nga dëmtimi i mëtejshëm dhe nëzjeri e pat të vlerave të ti. Jo të gjitha kishat mesjetare kan ardhur deri në ditë tona në të njëjtën në gjëndje, da edhe ndërhyrjet në to nuk janë të njëjta. E duke unisur nga kjoj aspekt, ne kemi ndarë ato në dy grupe kryesore. Një, kishat rënoja dhe dy kishat që mund të restaurohen dhe të konservohen si çdo monument tjetër. Le të fillojmë me kishat rënoja. Janë të shumë të monumente të cilët kanë arritur deri në ditë tona në gjendje rënoje si rezultat i braktisjes nga banorët të dëmtuar ato nga veprimet e njerëzit apo edhe të natyrës, por që kanë rëndësi si dëshmi historike apo edhe arkitektonike dhe për këtë janë deklaruar si monumente kulturore e në mbrojtje shtetërore. Veç tyre janë edhe monumentet që dalin në dritë nga gërmimet arkeologjike dhe që duhen të mirëmbahen në gjendjen që rezultojnë me muret pjesërisht të ruajtura dhe me dy shemet e fragmente me vlerë të skulpturës dekorative. Për këto të fundit, konservimi i mbetjeve edhe kur është e mundur anastiloza e pjesëve të ruajtura për një vizitush mëri edhe më të mirë, janë ndërhyrit që duhet të sigurohen. Një pjesë e kishave rënoj rruen me mure deri në një farë lartësie, nërsa të tjerat janë të dëmtuara vetëm tek kornizat dhe tek pjesë të e si me të mureve kumbështetet qatia. Kështu në monumentet e para, në Mullet, Kamenic, Botrint, Mazrek, Nënshat, Çiflik dhe Gjetk, punimet kanë synuar dhe do të synojnë në konservimin e tyre si në rënojat e zakonshme. Dhe kjo është e vetmja zgjidhje. Ndërsa në të dytat, si në Sop, muret ruhen deri në nivelin e çatis dhe për mendimin ton konservimi i tyre është i përqendruar në pastrimin nga rrëzimet dhe mbulimi me çati pas plotësimit në një rrafsh të mureve. Letëshojmë tani kishat që mund të restaurohen dhe të konservohen. Në këtë grup, hynë pjesa më e madhe kishave mesjetare që janë ose derivon ishin në funksionim. Koa kalën gjurë në to duke dopsuar strukturat dhe duke utjetërsuar pamjen prej me të ndryshme, sidomos në qatit, në pjesë sipër me të mureve, si dhe tek dritaret. Por gjithashtu, dhera dhe mbeturina ndërtimesh mbulojnë pjesët e poshtë me të mureve e për arshyje funksionale në më të shumët në rasteve për shtim të mjediseve ndihmëse ose zgjerim të mjediseve kryesore, këto monumente kanë pësuar ndryshimet të shumëta dhe ruajnë gjurëm të shumë fazave ndërtimore. Dhe duke qenë se këto ndryshime janë të ndryshme për se cilin monument, edhe ndërhyrjet për uajtin e tyre dalojnë nga rasti në rast. Detyra kryesore ka qenë konsolidimi dhe vlerësimi i tyre në vetë vete, dhe në lidhje me mjedisin, si dhe respekti për dokumentimin historik dhe për veprën e artit. E për shkak të ndryshimeve që monumentet kanë mësuar gjatë shekujve, nuk ka qenë mundur kur do erë kthimi i tyre në fazën fillestare. Rastet që kemi hasur në praktik janë tre. Rasti i parë ndërtimor në Mesopotam, Kurian, Marmiro dhe në Durrës, kur monumenti nuk kthehet dot në fazën fillestare, sepse ka humur element, formë në të cilve, është e pa mundur të përsaktoj me saktësi, kështu që kë nuk mund të rindërtojët, sepse një veprimitil do të ishte e falsifikimi dokumentit historik. Rasti dytë, kur shtesat janë vën për të përforcuar monumentin nga ulljet, dopsimet e strukturave, mund të gjithjen veç se duke vën përforcimet reja brenda strukturave, që jo gjithmon është mundur dhe e let sepse do të duhet që të hiqnim përkohësisht afreshkët ose të kryenim operacionet përbëra dhe mjaft të vështira, të tilla si në Mesopotam, Labov, Mborje, Peshkopi e sipërme. Rasti tret, kur shtesat kanë vlerë historike ose artistike, heqjen e të cilave ne e quajmë të padrejtë sepse përbën një dokument historik që në mjaft raste me rëndësitë dorës e parë si në Perëndi, në Shkodër, Shëmri, Zvërnec, në Apoloni, në Durrës dhe në Peshkopinë e Sipërme. Restaurimi i monumenteve mesjetare të kultit kërkon edhe zgjidhjen e problemeve të veçanta si trajtimin e fasadave dhe riformulimin e elementeve arkitektonik, dritare, korniza dhe dyer, të cilat në pjesën më të madhe janë të dëmtuara ose të tjetërsuara. Përvoja ka treguar se çdo rast duhet shihet në veçantë duke pasur parasysh që të riformulohen vetëm pjesë të vogla të cilat nuk dëmtojnë anën estetike apo kur janë të domosdoshme për funksionimin e vetë ndërtesës. Është pasur parasysh që pjesë të reja të dalohen nga afër në mënyrë që të mos ngatrojnë studiosin, ndërsa nga larg të mos dëmtojnë pamjen dhe të jenë të kthyshme, që të mund të hiqen kur të mendohen të panevojshme ose të gabuara. E, përsa i përket trajtimit të fugave, jemi munduar që ti pastrojmë ato nga suvatimet e reja, njollat me llaç të hedhur gjatë merremetimeve që kanë psuar në kohë, si dhe nga çdo dëmtim tjetër. Por gjithnjë, janë bërë përpjekje që të ndërhyet sa më pak, jo vetëm për të mos humbur gjurmë të ndryshimeve, por dhe e patin në vjetër të murëve tashmë pjesë e historisë së tyre. Kto janë rastet kryesore të hasura në praktikën e restauruese të monumenteve të kësaj gjinie. Por jo gjithnjë është e mundur që të kryhet një ndërhyrje restauruese për vetë arsyen se paraqiten vështirësi të tilla si përforcimi i strukturave të dëmtuara kur muret janë me afreske ose kryerja e operacioneve ende të papërftuara. E duke mos qenë të sigurt për drejtsinë dhe suksesin e ndërhyrjeve të tilla, është mirë që të mos prekim monumentin për të gjykuar në një kohë të dytë. Për nga gjendja e sotme dhe problematika e ndërhyrjeve restauruese të domosdoshme, kishat mesjetare Ato i ndajmë në dy grupe kryesore, ato që për vetë gjëndjen e tyre mund të mirëmbajen, duke patur nevoj për punime në një shkallë shumë të vogël element të restaurimit, dhe ato të cilat kanë nevoj për punime të plota restaurimi. Si shtham edhe më lartë, Kras studimit të arkitekturës apo të ekspeditave për kontrol në gjëndjes e monumenteve, kryej edhe studimi për problemet dhe për nevojat që paraciste se cili monument duke hedhur për gjdo rast, një ide të restaurimit që më vonë, gjatë hartimit të projektit të ndërhyrjes, ka marrë një fizionomi të plot. Por sigurisht që vetë punimet e restaurimit për shkallën e madhe të prekjes e monumentit, mund edhe të kënë cilë ndryshime në projektin e restaurimit. Po para që esim shkurta zita një aspekte të restaurimit të disave prej tyre. Po e fillojmë me restaurim në kishës e marmirojt kryer në vitin Prej saj, Naosi dhe pjesërisht Tamburi dhe Kupola, ndërsa Narteksi ishe në gjëndje rënoje. Projekti i restaurimit përmbante qlirimin nga shtesat për të nëzjerë në pa formën kryqilir, plotësimin e kupolës dhe të tamburit, konsolidimin e mureve të dëmtuara, ndërtimin e qative me tjegula dhe konservimin e mbetjeve të narteksit u pranuan nevoja e restaurimit edhe me aspekte plotësimi dhe vlerësimi për shpëtimin e monumentit nga dëmtimi më teshëm për shkak të vendëndodhjes e ti larkë qendrave të banuara brenda monsive që kë paraqiste këj monument. Punimet e restaurimit filluan me pastrimet nga rëzimet për të patur të qartë vetë monumentin. Pas kësaj, u forcuan qemeret dhe kupolat, u pajantuan muret, dhe filloi çlirimi nga shtesat si ato në krahat e kryqit, ashtu dhe ato mbi çati, duke nxjerrë në dukje formën e vjetër. Pas çlirimit nga shtesat u përforcuan muret ekzistuese, tamburi dhe kupola, duke i plotësuar deri në nivelet e dikurshme në bazë të gjurmëve që rrueshin. Nëpërmjet këtyre punimeve Naosi mori kështu formën e tij të dikurshme, kryq i lirë me kupolë dhe çati me frontone mbuluar me tjegulla. Së fundi, u sistemuan mbetjet e mureve të narteksit. Nga një monument që pornoi, kisha ruan tani vlerat e saj dokumentare, duke rifituar deri në një farmase edhe ato estetike. Gjatë vitit 1970, u ndërmorën ekspedita restaurimi në kishat Bizantine të Beratit, natë të shën Mëhilit dhe të shën triadës, si dhe në kishë në shën Kolit në fshatin Perondi, pranë po këti qyteti. Nga studimi i kishës së shën Mbahilit ka rezultuar se hajati i shtuar në anën perëndimore ishte mjaft i vonë dhe pa asnjë vlerë arkitektonike, madje fshihte vlerat e vet monumentit. Por gjithashtu, u arrit që të saktësohen dhe të nxirren në pan në vend të gjithë elementët e vjetër të kishës, si korniza, dritare dhe të tjera. Ndaj dhe u synua që monumenti të kthej në gjëndjen e ndërtimit filestar. Kështu punimet filluan me ndërhyrjet qliruse heqja e hajatit, ullja e terenit në anën lindore mbra pa hapsidës deri në nivelin e dikurshëm e në duke nëzjerë në dukje edhe dritarin e saj dyshe. Pastaj, u vijua me largimin e mbulesave me rasaguri nga kupola, na dhe na teksi, se bashku me mbushjet në nëto dhe muret e vona që ploconin pjesë të rëzuara, duke pasur kujdes që të mosikjej as një i vjetër. Pastrimi i qatisë kupolës nxori qartë formën e vjetër të mbulesës dhe tjegullat mesjetare të tipit solen. Por, rezultoj gjithashtu se qatia kishte qenë lakuar vetëm në faqet e përparme të dukshme. Mbi naos dhe nartex nuk u gjetën gjurëm të qatis, nërsa korniza në formë dhëmbë share, vetëm nga fragmentet e saj ose nga gjurëm të tullave me laqë. Dhe duke pasur parasysh gjendjen e mirë të monumentit, si dhe ndryshimet e pakta në kohë, u krye plotësimi elementve arkitektonik si kornizat dhe pjeste tjera të dëmtuara për t'i dhenë kishës pamjen e dikurshme. Gjatë plotësimit të kornizave nuk lëviz as një nga tullat e vjetra edhe kur ato ishin të dëmtuara, që vlera dokumentare monumentit të mos humbiste. Pas plotësimit të kornizave dhe plotësimit të tullave të hequra në, në mure, u kalua në pastrimin e fasadave nga njollat e lachit dhe njërosja e evon me boj të kuqe. Përsa u përket fugave, ato u plëcuan tuaj se kudo sepse ishin te për të dëmtuara. Dhe duke që nëseru e njëra nga dritarët e voglat kishës, u plëcuan të tëra dritarët e tjera si pas këti modeli. Veprimi i fundit ishte mbulimi qatis me tjegu la vendi, duke ju përgjegjur formës së vjetër të qatis. Pas e reshtarimit mund të themi se e monument u paracit me vlerat e ti historike jo vetën të paprekura, por edhe të nxjerrë në dukje, ndërsa në aspektin estetik, edhe pse fillimisht kishte një atmosferë pak a shumë të re, monumenti na u shfaq me një fytyrë shumë më interesante dhe më piktoreske. Restaurimi i kishës së Shëntriadës në Kalat Beratit ndryshonte në, në problematikën që shtronte. Projekti i restaurimit që heqja e mjedisit shtes në anën veriore të narteksit, nxjerrja e formave të vjetra të çatis dhe rindërtimi i saj sipas tyre, hapja e dyerve dhe e dritareve, rindërtimi i elementeve arkitektonik, si korniza e dritare, mbulimi i qatis dhe qlirimi nga dherat në anën lindore dhe veriore. Punimet filluan me pastrim në dherave, heqen e mbulesës me rasa guri duke filluar që nga kupola. Pas heqjes e rasave mbi kupol, dollën në laqë gjumë dhe qatisë dikurshme në dy fazat vjetra ndërtimi çatia më e vjetër është e njëjtë me atë të kishës së shën me hillit, ndërsa çatia e dytë ishte ngritur edhe më lart. Pastrimi i çatis dhe i mbushjeve të elementeve këndor mbi naos dhe narthex nxori formën e vjetër të çatis e cila që në formën e kryqit. Gati kudo gjetëm gjurmë të kornizave të vjetra, çka edhe në dha mundësi për të përcaktuar formën e qatisë të dikurshme për naosin dhe për nateksin. Nga ana lindore, ndërmjet mureve mbajtëse që lidhin kishën me rëthimin e dytë të kalas, ne gjetëm apsidën tre faqe me dritarin e vjetër me skelet gëlqereje. Punimet resauruse përfunduan me hapjen e dyerve të murosura dhe të dritareve të dëmtuara. Restaurimin plocuës e filluam me rindërtimin e kornizave të naosit dhe të narteksit. Problem paraqiste krijimi i kornizave të pjerta në frontone ku gjurmët e vjetra qenë të pakta. Rindërtimin e tyre e bëm nisur nga korniza horizontale duke u përpjekur që në kulmin e frontonit të mos dilnin mbi dritaret e tamburit. E si rjedhim frontonet përfunduan me një vij pak të kurbuar, një zgjidhje kjo e zakonshme për kishat bizantine, shembullin më të afërt e kishim të kisha e shënëmëris të vlahernës. Dhe pas kornizave, ndërtuam bulesën me tjegula, duke unisur nga format që kishin, e naosit e të narteksit, nërsa për kupolën ne zjodhëm fazën e dytë. Plotësimi i dritareve u bë si pas formës vjetër e cila ishte e ruajtur qartë. Pas saj u fillua trajtimi i fasadave, prekëm vetëm pjesët dëmtuara, por duke ruajtur në tërsi pamjen e vjetërsisë vetë kishës. Punimet e restaurimit kanë dikmuar në vlerësimin më të matë të mundshëm arkitektonik të kishës së shën triadës për nga rëndësia e monumentit dhe plosimi i detyrave në planin arkitektonik dhe përforcues, restaurimi i kishë së shën në Perondi përbënde njëndër rastet më të vështira restauruaset kishave bizantine. Në gjëndjen për para restaurimit, kisha u takon të, të disa fazave ndërtimore. Faza e parë i përkiste fundit të shekullit të djetë, filimit të shekullit të njëmbëdjetë, faza e dytë, filimit të shekullit të trembëdjetë, Faza e tretë, shekuit nga i 13-ti dhe i 14-ti, në shekullin e 18 janë shtuar hajatet, ndërsa në vitet 30 të shekullit tonë që ndryshuar në Arteksi. Ideja e restaurimit kishte si qëllim vlerësimin e bazilikës dhe të kamba bizantine, unike kjo për vendin tonë, duke ruajtur gjithë një fazat e periudës para pushtimi turk, sepse shtesat e tjerat më voqme ishin pa vlera arkitekturore dhe cënonin soditjen e vlerësimin e monumentit. Restaurimi filloi me shlirimin nga shtesat të katit të dytë të narteksit dhe hajati, ndryshe nga të dy rastet e, e mësipërme, ku rindërtuam vetëm element të veçant arkitektonik, këto duhe që të riformonim murin ndarës pra naos nartex, i cili që rrafshuar gjatë rindërtimit në vitin 1931 deri në nivel e dyshemes dhe për të lënë qartë gjurëm të këti ndryshimit të ndjeshëm qoftë edhe të ndërhyrje sonë një të vogël, ne ndërtuam mbi një tra beton armeje vetëm murin e nefit qëndror, i cili do të dilte jashtë qatisë në arteksit, sepse ishte i domëzdoshëm për eksistencën normale të ndërtesës. Pas këti, filluam ndërtimin e kornizave, gjurëm të të cilave përsa i përket nefit qëndror, rrueshin si në fronton, ashtu edhe në pjesën e drejtë. Në ndryshim me to, në nefet ansore të pjesëve të sipërme të mureve të ndryshuara gjatë rindërtimeve të ndryshme, ruaj vetëm një fragment kornize në anën lindore të protezisit. U detyruam që të ndërtojmë një kornizë të re në formë dhëmbëshare në nivelin mbi të cilin ndërrueshin muret, duke mos prekur në këtë mënyrë muret e vjetra. Dhe kështu u veprua, përderisa pranuam që të ruarim të gjitha gjurmët e vjetra, edhe pse tepër fragmentare. U rindërtuan gjithashtu dritaret e nefit qendror, të gjymtuara gjatë rindërtimit të shekullit të 18 forma e vjetër të cilave ka rezultuar e qartë. Restorimi ka vazhduar me ndërtimin e çative të reja me kapriata druri dhe pa tavan për të lejuar mbrojtimin e fragmenteve të afreskëve të shekujve të 13-14. Së fundi u pastruan fasadat nga lyerjet e vona me gëlqere. Punimi i fundit ishte e restaurimi i kambanares. Dy dritare të dyshe u tjetërsuan dhe u rindërtuan në bas të dritare së ruajtur. Përveç e restaurimit, në anë në jashtme, u punua edhe në brendësi duke nëzirë në dukje dysheme në shekullit të 16 me fragmentet të shekujve të 10-11 të cilat nuk i prekëm duke lënë në të njëtën kohë në dukje themelit e murit ndarës naos nartekës. Me restarimin, doden pa vlerat e vërtetat të kti monumenti duke ruajtur të paprekur dokumentin historik. Një tjetër restarim është aji i vitit 1970, pra, restarimi kishës së shën kohëlit në kur i rindërtuar në shekullin e 16, kur edhe është pikturuar nga piktorët Joani dhe Nikola Jonufrit. Ky rindërtim i bërë me tulla dhe me lach balte, ka zhdukur çdo gjurmë që do të na ndihmonte për të përforcuar formën e vjetër. Veç kësaj, në shekullin e 19, në anën jugore, ishte shtuar një mjedis të cilin për para restaurinim ne e gjetëm gjysëm të rënuar. Vetë kuptohet se restaurimi do të kishte karakter shlirues përsa i përket kajatit jugor dhe për të nëzjerë në duke jo vetëm kishë në tërsi, por dhe murin me tulla dhe fragmente skulpturore të mara nga Polonia ose gjetëk. Nga anë tjetër, duhet të ribëshin tërsisht strukturat e qatis e cila ishte në gjendje të keqe që të mund së ditë shina fresket në në taman. E po kështu, nevojite i dhe përforcimi mureve ansore që kishin probleme. Reustarimi filloj me heqjen e hajatit të vonë, prishjen e qatis, shtytjen e murit të pjert të narteksit dhe lidhjen e mureve ansore me breza beton armeje, për ti përforcuar si dhe nërtuam kornizën bitët. Korniza që në këtë rast nuk ishte në nivel e murit të dikurshëm, nuk u bërë në formë dhëmbeshare, në mënyrë që të kuptoj letë se kemi të bëjmë me një korniz të re dhe jo në vendin e saj. Pas kësaj, ndërtuam qatin me kapriata që lejon të soditje në afreskeve. Veprimi i fundit ishte pastrimi i mureve nga mbeturina e lacheve të rëna gjatë me remetimeve të më parshme, një ndërhyrje krejt e vogël që nuk e ndroj as pak pamjen e mureve. Gjatë viteve të fundit është kryer një ndërhyrje konservuese në ndërtesën e kishës dhe në mjedisin rrethues. Punime e restaurimi u kryen në vitin 1980 edhe në kishën e shën mëris të vlahernës në Berat. Kështu në shekullin e 16, ajo humbet kupollën mbi tamburin dhe sistemin e kemereve mbi të të cilët ngrinë dhe meremetohen, duke u këthyër në një kishë një nefshe e cila ruan nga ndërtimi i vjetër pjesë të mureve anësore dhe mjedisin e altarit. Gjatë sondazheve që paraprin ndërhyrje në restauruese, dolën në dritë gjurmë më të vjetra, bazamentet e mbështetjeve perëndimore të kupolës dhe pikturat e fazës së parë shekulli 13. Punimet e restaurimit janë përqendruar në forcimin e themeleve jugore dhe lindore, në çlirimin e murrëzimit të diakonikonit dhe në përforcimin e strukturave të lakuara të tij, në përforcimin e murit për një morë të pjerët dhe të shpërbër, që ruan të piktura me mjaft vlerë të Nikolos, viti 1578 dhe mbulimi i ri i pjesës mbetur të narteksit kras përforcimit të qatis që ruan të element të shekullit të 16 dhe pikrisht për këtë u ruajten. Në përmjet kësa ndërkyrje, u arrit shmangja e dëmtimeve të mëteshme dhe sigurimi a fatjat i nërteses. Por veç kësaj, zhvesh i hanga suvatimet e vona dhe sistemimi i terenit dhe i mjedisit pran, ka kryuar kushtet për një vlerësim më të mirë të kishës. Punimet plota a restaurimi që patën për qëllim vlerësimin e monumentit janë kryer në vitin 1982 në kishë në shënë mëris në Kosin, e cila ishte tjetërsuar në pjesë të si me të mureve dhe të mbulesës në murin përrenimor dhe në dritaret e në dyert. Punimet e restaurimit u përqendruan në shlirimin e chatisë nga muret dhe mbushjet e vona, duke në zjerë në dritë strukturën e vjetër të mbulesave të kishave të tipit kryq të brenda shkruar. Në këtë ndërhyrje u zbuluan pjesë të kornizave të vjetra dhe të mbulesës me tjejgulla. U pastrua tamburi nga suvatimet e vona, duke zbuluar tërësisht të zbukurimin e tij me tulla dhe u ndërtua chatia me tjejgulla e kopulës dhe krahët e kryqit u restaurua si pas formës e parë me mbules cilindrike dhe qatia e narteksit, duke zbuluar krahun për të kryqit dhe fronton në ti të zbukuruar me tulla. Nga studimi kujdeshëm i murëve dhe imbulesës e narteksit, ka rezultuar se a i ishte në nështruar një meremetimi të mathë si në murin përëndimor ashtu edhe në qemerë. Gjatë restaurimit, urua gjëndja egzistuse. Punimet e fundit ishtë një restaurimi dyerve, i dritareve dhe pastrimi mureve. E me këto punime, kisha fitoj dukshëm vlerat autentike që koa dhe ndërhyjet e her pasershme i kishin fshehur. Por gjatë viteve 1988-89 u kryen punime restaurimi edhe në kishën e manastirit të Apollonis. Nga dëmtimet ndryshme sismike në pjesën jugore të kishës, ishin shfaqur një sër çarjesh Ishte pjerë muri jugor dhe qenë soptuar kapitelet e naosit. Të gjitha këto dëmtime që rezikonin qënjën e vetë monumentit, e bënd të dëmëzdosh me ndërhyjën restauruse. Ideja restauruse përfshinte zëvencimin e katër kapiteleve të dëmtuarat të naosit, vendosje në një sistemi tirantesh metalike për të nëlluar pierjen e mëteshme të murit jugor, pastrimin e suvatimeve të këqia në brendësi të kishës dhe përforcimin e qemereve të dëmtuarat të krahve të kryqit jugori dhe lindori. Punimet filluan me punë të limin e brendësi së kishës dhe me pajantimin e murit jugor. Dhe këtej u kalua në heqen një nga një të kapiteleve të cilat u zëvencuan me riprodhimet të tyre me beton me mbushës granili. Ky operacion u bët duke hequr dhe zëvencuar një nga të katër kapitelet. Pas kësaj, u vendosën dhe u oqimentuhan tirantet metalike. Në fund, u zhvesh brendësia dhe suvatimet e vona. Dhe në këtë mënyr mund të themi se u shmangë gjdo mundësi dëmtimi mëteshëm i monumentit. U desh të kalonin vite përvoje në lëmin e restaurimit kishave bizantine dhe mundësi teknike, sidomos në përdorim në materialeve dhe të teknikave moderne, që mund të ndërhyej në monumente të veçanta, por pa rrezikuar vlerat, sepse kishin problematik të ndërlikuar në aspekte të veçanta të restaurimit të tyre. Restaurimi i njerës prej kishave më të quarat mes jetës, lindja e shënëmëris në labov të kryqit, ishte prej shumë vitesh subjekt debatesh për nevojën e një ndërhyri e restauruse e cila duaj të shmang të rëziku në rëzimit kupollus mbi tambur, sepse ishte pjerë prej gati dy shekuish e për të pasur një ndërhyrje të saktë, ishte e domosdoshme të studiojë qendrushmëria e saj me metodat më të fundit dhe me ndihmën e specialistëve gjeolog dhe konstruktorëve. Projekti i restaurimit ruajti gjendjen e tamburit me kupolën e pjerrt, duke përforcuar të gjitha strukturat mbajtëse në respekt të zgjidhjeve konstruktive të projektit fillestar të ndërtimit. për para ndërhyrjeve, u lehtësuan sistemet e lakuarat të mbulesës nga rasat e gurit, mbushjet pa respekt me materiale ndërtimi dhe puna filloi me restaurim në strukturave mbajtse nga poshtë lartë, duke më njanuar dëmtimet e kompaktsuar ato. Pas për të arqeve mbajtse dhe kjemereve për të, u kaluan në restaurimi e tamburit dhe të kupolës. Vetëm pas sigurimit që ndrushmëris statike të monumentit, u kaluan në plotësimet që duëshin në muret e jashme, frontonet e krahve të krykit, kornizave dhe pastaj e rindërtimit të qative me tjegula sidikur. Vetëm shtesa dhe vona, nanën, perenimore dhe jugore, umbuluan me rasa guri për të evidentuar më mirë ndërtesën filestare. Së fundi, u sistemua tereni për rreth ndërtesës sidomos në zonën lindore ku ishte punuar. Restaurimit për shmangin e ndërtimeve të mëteshme dhe për vlerësimin më të mirë të monumentit ju në nështrua edhe kisha e shënë mëris në peshkapit të si përme. Kisha ishte tjetërsuar nga ndërhyjet përforcuse gjatë shekujve të kaluar të kërkuara për ta shpëtuar nga rënimi, por të kushtëzuara nga mundësit ekonomike të komunitetit kryshter dhe nga kufizimet e kohës. Kisha në vitin 2019 ju nështruhe një restaurimi tërsor si përforcuhis të strukturave mbajtse, ashtu edhe vlerësuhis të arkitekturës, për vetë rëndësin saj në suazën e arkitekturës bizantine në Shqipëri. Nërhyrja filloj me largimin e mbulesës e vonë me rasa gurit të qatisë kishës dhe që rezultoj me mbushjet shumë të aderash dhe mbeturin e ndërtimi duke fsheur format filestare të mbulimit të krahve të kryqit dhe shtesës në anën njëgore. Me largimin e mbushjeve të vona, kanë rezultuar të ruajtura mirë gjurëmët dhe vende-vende edhe tjegula mesjetare të qatisë dikurshme dhe pikërisht si pas këtyre niveleve, u rindërtu hambolesa me tjegula pas përforcimit kujdeshëm të kupolës dhe kemereve me kjepje të këtë qarat. Gjithashtu, i njektime e përforcime me fibra karboni në si përfaqen e si përmet të tyre. Pas rindërtimit të qatis dhe kornizave në nivelet dhe në form në tyre si pas nëndërtimit filestar, u kalua në largimin e disa shtesave në pjesë të si përmet mjedisit shtes të shekujve të 13-14 duke kryer plotësimet e nevojshme si pas formave filestare dhe rindërtimin e qatis edhe në këtë pjesë të kishës. Dhe po kështu, u larguan dherat në anë në kishës dhe në mjedisin qtes jugor si mbushje të vona. Një vëmendje i takoi edhe trajtimit mureve ansore që duashin pastruar nga mbushjet e pakujdeshme të fugave me lach e sidomos plotësimeve në apsid dhe gjithë fasadën lindore. Me këtë tërsi punime e restauruse, kisha pambarsisht nga mosprekja në brendësi të naosit të regonë së miri vlerat e saj të dikurshme. Pas studimit të gjëndje së kishës së shën shënkollit në manastirin e Mesopotamit, u hartuha projekti i restaurimit me synimin vlerësimin maksimum të mundshëm duke ruajtur në nërkyrje të shekujve të 18-19 të, cilat e kishin tjetërsuar atë pas humbjes së pjesve përbërse. E po kështu këj projekt, përmbante edhe masat përforcuese të mureve dhe të strukturave të tij. Punimet filluan me përforcimin e strukturave, ku do të ndërhyej si kupolat, ribëria në përmasat e dikurshme të murit mbajtës në anën jugore dhe pilastrit në hapësinë e mesit të arkadës në os në Gjithashtu, plotësimet si dikur të pilastrit qendror. Vetëm pas këtyre masave, filluam ndërhyrjet në pjesën e sipërme të ndërtesës, për të kryer kështu për forcimin e kupolave mjaft të dëmtuara me qari dhe plesaritjet shumëta. Pas largimit të tjegullave dhe të mbushjeve me mbeturin e ndërtimi nga kupolat, undërhy për qepje në qarjeve dhe të plasaritjeve dhe rindërtimin si pas formave filistare të kupolave. Mëtej, uvejua në të njëjtën mënyr me përforcimin e mbulesave me qemer cilindrik të narteksit dhe të mjedisit altarit. Kuptohet që para kësa i ndërhyrje, u riformuan kornizat si pas formave filestare, pas taj dritaret, dhe ndërko u punua për rikrijimin e sistemeve të brezave në nivel e kapiteleve të arkadës në na os në gjithashtu themrave të hartjeve mbi të cilët ngrieshin kupolat. Në aspektin e përforcimit të strukturave, mbetej injektimi me laqë gëllqere i brezave si dhe i muraturës hapja e dyrëve për njëmore dhe jugore dhe mbyllja e nikes në murin verjor, i cili shërbente derivon si hyrja për në kish, ishin punimet të fundit. Mbetën për një kohë të dytë kërkimet për mbetjet pikturës murale në muret e ndërtimit filestar, pastrimi i shiritave me mozaik në dysheme, gjithashtu restorimi dritare së sipërme në murin verjor të narteksit e me përfundimin e punimeve u sigurua që ndrushmëria statike e ndërtesës dhe dalja në pa e vlerave të saj. Përveç këtyre ndërhyrjeve restauruese, janë ndërmarrë punimet edhe në një sër kishash një nefshe, si në Buhal, në Sop, Baldren, në Berat apo në një çet e gjetë, sipas nevojave që kje paraqesnin, të cilat janë të përqendruara në konservimin e mureve dhe në ndërtimin e çatitëve të reja, të cilat në mjaft raste japin mundësi edhe për vlerësimin e pikturave deri atëre të fshehurat në, në tavane. Dhe po kështu, një punë e vazhdueshme konservuese për aq sa ka qenë mundur, është kryer në të gjitha monumentet mesjetare të kultit. Pra, nga rasti në rast, gjendja e monumentit dhe tjetërsimet e tij në kohë ka ndryshuar edhe mënyrë e restaurimit si në tërsi ashtu edhe në trajtimin e elementve të veçan të arkitektonik. Përvoja e fituar në gjdo rast, shërben së te përmi për restaurimet e më vonshme. Punimet konservuese, restauruese të kryerën në këto monumente, janë një kontribut jo vetëm për shkencën e restaurimit, por edhe për historinë e arkitekturës të vendit tonë, sepse kanë ndikmuar së tepërmi në vlerësimin shkencor të këtyre monumenteve, me nxjerrjen e dukje të formave të vjetra dhe të mbuluara, dhe çka është mjaft e rëndësishme që të theksohet, nëpërmjet prekjes në thellësi të monumentit në masën që asnjë sondazh nuk mund t'i lejohej janë përftuar të dhënat të shumta në drejtim të arkitekturës dhe të strukturës dhe të teknikës së ndërtimit. Jo më e vogël është edhe njohja për këdo me arkitekturën mesjetare deri më sot e mundshme vetëm për studiuesit. Sot nga libri Kishat e Shqipërisë, historia arkitektura nga shekujt e 4 deri të 15 me autor profesor doktor Aleksandr Meksi u njohët me kreun probleme dhe aspekte të restaurimit të kishave mesjetare dhe konkretisht kisha të rënoja si dhe kishat që mund të restaurohen dhe të konservohen pjesa e 29 Gjusë në ruar, ju kujtoj se her në ashmet dhe në të trajtojmë kreun e nëndë të këti libri me titull karakteristikat përgjithme të strukturës e kurtit të shekujve nga i shtati të eki 15-ti dhe vijimet e saj. Por, deri atere, miru dëgjofshimë.